Është mbajtur sot diskutim publik me qytetar me qëllim për t'i pranuar propozimet e kërkesat e tyre të cilat më pas do të bëhen pjesë e projekteve që do të përfshi buxheti për vitin 2024. Kryetari Kuvendit Gjavi Zariçi ka treguar se kjo është praktika e cila po bëhet me qëllim për t'i pranuar direkt sugjerimet e qytetarve që edhe kësaj here ishin të pakt në numër. Pas ligjit dhe rregullimeve në fuqi, kryetari komunës, pas konsultimeve të ndryshme me grupet të interesit në komunën e Perisajit, ka bërë propozimin e projekt buxhetit për vitin 2024, sigurisht në bashkëpunim me drejtorinë e financave dhe drejtori tjera, cilat janë të ndërlidhura me drejtorin dhe janë organizata buxhetore për shfrytëzimin e buxhetit gjatë vitit 2024. Dhe ne si kuvend, respektivisht si Komitet për Politike Financa, e kemi marrë një propozim të projekt buxhetit komunal për vitin 2024 dhe dëshirojmë që ta diskutojmë me qytetarët, respektivisht me të interesuarit, të cilët kanë interes që të diskutojnë dhe të propozojnë projekte të ndryshme me interes të komunitetit të tyre, respektivisht të lagjeve të qytetit apo fshatrave. Disa prej qytetarve të pranishëm shprehen kërkesat e tyre në të cilat kryesisht silleshin rreth infrastrukturës e deri te kushtet për zhvillim të sportit të tenisit. Ma shumë se një vetë të mangë kemi punu me një plan të primit për shërbimit sociale, që sot ju ka dërzu drejtorisë për shërbimit dhe një qimit sociale, e kodit 2 mëni, e përmi kemi marrës një përgjitje, apo dhe cesu me ka në kubenda ja. Edhe një qështje tjetër që t'jeshtë të ngrisë, a është para po budget i veçan të nëmë për shërbime sociale për fëmijë me asë kufizume, edhe me që është viti i pest më zgapoj, nëse si jam gapim, që drejtoria për shërbimësi dhe ngrisimi sociale për shdo vit edhe publike ka bo se kome bo njëri për shërbime sociale, mirë po viti tretë është që ka po publike edhe nuk e ka nuk ka shpallë të njëri për shumë në sociale. Shumisën për njëve janë njëra diskriminu komplet. Nuk dhe gjojë arsye, asë nuk nga këtën përgjezje, asë kur gjojë që ka problemi, nuk po një me mojë me me. Jo vetë si kohen dhe këni votu që me posë shqitë, me posë drejtëm si shqitë, për me shqitë sezonale. Kurse kërëtorë ka morë vendem, edhe së do me një, heqë asë përna këtëm përgjezi. Kërë të marrë për ashtë që shkujnë anë me bo, një kërkesë, edhe një shka në qëtë jashtë, në s'kanë pojnë, s'po du me pojnë me juve. E qëka o probleme, a më nësë jam qytetarë i këti vendit, a jam i Afganistanit, a Pakistanit, shka jam këtu, nuk do me më marrë me me. Po të të shi prej dhe të reshë me disë për budgetin për fshatra, a ka ndo budgetin shtu, a do të nga me lypë për budgetin për fshatra se qka, kanë fillu në fshatën të në fillu një shkollë në Maru, shkollë që ka vjetë që s'ka qenë, e ta shtë jam me ditë se a do të kecë budget për vitin e ashëm për këtë shkollë në fshatën tënë. Kësha do shumë shvizur asë në këtu me kërku që kohadë të projekt budgetit në budgetit vitit ashëm, me pasë para syshin kërkes tonë, mund të pasjenë do shta i sakë me emërtimin e rrugës si nuk mujta me konfirmu sot, po është ajo pjesa që zgjatët prej e mindurakët që dikur ka qenë e kryqë i famë keqë i gjyganëve, dhe të shkolla ka një të tërbejqë që jenë të kunje 400-500 metra maksimumi, pas që kësha pas qefë me kane përshqim e zgjerimi e rrugës, është një rrugë shumë në ngusht, ka dhe një kërgjes të trotuare. është një numër këgjoj madhe i thmive që të nga matë pjesë e frekuentojnë shumë, në mandej ka i pjesë e kryqit dohën në tri rrugë tjera. Dhe e dhirë prej që 5 vite që i kërëm 2000 atyr, vazhdimesh dhe vanë pas që ishte vështirë me qakullu në të dyonë me makina, me thomë shtu në rast ekstreme dhe fërkohën thmija në përkërë në përkërë dhe resot aljojnë. Me që sporti tenisit dohet me pas, si gjitha sportit tjera mundësisht edhe salën e vetë, që me mujtë aktivitetit sportive mu kanë aktive edhe gjatë sezonës vjeshtë dimër. Ne kemi operu me pjestarët i klubit kryesisht 6 mujë,
dikur prej fillimit të pranverës deri ka fundi verës, kështu që vesh do të kam e ditë edhe pse kryetori federatës, nëse nuk da bëje, ka pas frek një takim me kryetorin e komunës, zotri Alin Malion, edhe kam pas një konsultim që besoj që vitin e arshëm, si pas kryetorit, do të ri jetësohën ato fusha, ndoshta do të ketë edhe në një fushë të re, po si shambulli mjetë që më përqaj është në komunën e Gjakovës, ishë ndohë dikon 240.000 euro për terenet sportive të sportit të tenise, nga kryetoria Adrian Gjinaj, nëse zgaboj. Edhe kisha dashtë me ditë nëse është e përfshime në buxhet çështja e tereneve të sportit të tenisit, për ndryshe neve nga mesi i gushtit nuk jemi të operu, jo për ndonjë inat, politik apo diçka, po thjesht terenet janë me të vërtetë në gjendje jo që frydzushme, prej të cilave nuk mujna me nxerë në një kandidat potencial për gara nacionale fillimisht e lëre më internacionale. Për këtë vit, buxheti do tjetë më i vogël që nga vitit 2017 përsa i përket investimeve kapitale.